أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فلم دريم لتكون الله عز وجل صلوات بيغامير عليه الصلاة والسلام يمن الإجراءات الأراضس تسلات الإجراءات أنبان برانا مازد الصباح وتسلات الفيرت dhe kemi vendosur pra që këtë muaj bekum Ramazan të shkoqërisim kapitullin mbi zohdin asketizmin, mbi modestin dhe thjeshtësin nga sahihi Imam Muslimit. Realisht një kapitull tërheqës i cili në nxit neve që t'jemi sa më asket në këtë dunjo, i cili në nëzit neve që t'lithemi më shumë me botën qëtër sësa me këtë botën nga sa jo është a më shushme, jo, kjo e përkoshme. Hadithi radhës të kapitulli, që realisht kjo është kapitull, dhe thot, në kapitullin e zuhdit, dhe asket, dhe thot, modesit dhe thjesis, është babu el mu'minu, amruhu, kulluhu khair. Kapitulli i çdo gjendje e besimtarit është mirë. Që dhe thot, muslimani është fitimtar çdo herë dhe ka për të qenë fitimtar qoftë, do thot me një herë qoftë edhe nëse vonohet fitorja e ti. Andaj çdo gjenja e besimtarit është hajr dhe mirësi për të, dhe këtë dëshmon hadithim në këtë kapitull, ku këtë hadith e transmeton Suhejbi radiallahu an, i cili ka thënë se pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë ajaban li emri il mu'min, është e çuditshme puna e besimtarit. Inna amrahu kullahu khair, puna e besimtarit është që çdo gjë që i ndodh atij është hajër për te. Wa laysa dhaka li ahadin illa lil mu'min, dhe kjo nuk është për askënd tjetër përveç se për besimtarin. Inna sahabatuhu sarra'u shakara, nëse i ndodh një gjë e mirë ai falenderon, fa kana khayran lahu, dhe kjo është hajër, mirësi dhe shpëlim për këtë. Wa inna sahabatuhu darra'u, nëse i ndodh një fatkeqësi e keqe bela, sabr, bon sabr, fa kana khayran lahu, dhe sërish shpërblehet për këtë sabr. Kjo hadith është i harish për çdo musliman dhe muslimane, agjërues dhe agjëruese. Kjo hadith është shpresë gjigante për të qenë të suksesshëm në dunjë dhe ahiret çdo musliman dhe muslimane. Dhe normalisht kjo hadith na jep kuptim që fundi i takon muslimanëve, fundi i takon ofjala suksesi besimtarëve. Ola aqibatu lil muttaqin, fundi është hajër dhe u takon njerëzve të devotshëm. Andaj kur arrihet fundi dhe kur vjen suksesi, kur njeriu i ka dy komponente kryesore pasi morët besimit, komponente të cilat e rrethojnë njeriu vazhdimisht, e përcjellin gjithë jetën e tij. Dhe i lumi ai që ka këto dy komponente, të cilat komponente e bëjnë atë që të jetë fitimtar. Komponenti i parë është shukri, falënderimi Allahut Azza wa Jall. Komponenti i dytë është sabri, durimi. Andaj ja kemi provu me të mira, e kemi qenë mirënjohës, falëndërues, ja kemi provu me të këqija, kemi qenë sabërlim. Wa nabluukum bishirri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Allah vë ne kemi me ju sprovu juve, ose me të mirë, ose me sprova me të këqija. Mirë po prapë keni kthimin te Allahu Azza wa Jalla. Andaj, a dëshiron që fundi jot të jetë i lumtur? A dëshiron të përfundosh jetën faqebardh? A dëshiron të jesh raport me Zotin i mirë dhe me njerëzit? Këtë ke mundësi ta veprosh dhe ta bësh, duke i kultivu këto dy komponente kryesore pas i marit besimit. Falëndërimi Zotit për çdo gjendje dhe sabri, durimi, janë gjëra të cilat e bëjnë njeriu që të jetë i suksesshëm.
Ande pigamia sam prana ka paralemru që kush e don suksesin e ka te këto dy komponente. Pra, e falendrojmë Allahun Azza wa Jalla për të mirat që na ka dhon dhe treguami mirënjohës për sprovat që na dërgon Allahu Azza wa Jalla, duke qenë të kënaqur mënyrë absolute apo mënyrë do thotë që çdo zoti më qenë të kënaqur na me caktimet dhe kaderet e tij. Nëse njeriu edhe kur sprovat çka thotë alhamdulillah ala kulli hal. Falëndrimi dhe kënë Allahu Azza wa Jalla në çdo gjendje. Andaj në bazë të këtij hadithi elish mund të konstatojmë që besimtari alayhi salam është fitimtar në çdo gjendje. Nëse njeriu besimtari fiton, është fitues, nëse mbetet baraz fitues, po edhe nëse humb ka fitu. Qysh ka fitu? Po shkak se ka ndonjë një gjë të tillë me saktimin e Zotit dhe ai bën sabër. Dhe kjo është hajër për to, fitim është për te. Për të syje është transmetuar që thotë Omeri ka thonë, na jemi gjithmonë fitimtar. Nëse fitojmë llogaritemi fitimtar në betejë, nëse vrahet dikush prej ushtarëve tonë, prap jemi fitimtar se bien shahid dhe shkon te Allahu pa gjunoj. Andaj tërë çështja e muslimanit është hajër, dhe të gjitha punët që Allahu ka caktuar për të janë hajër. Andaj kush dëshiron me qenë fitimtar i suksesshëm, pa që të duhet me pas paralel dy komponente kryesore: falënderimi i Zotit për çdo gjendje dhe sabri, durimi. Për të arsye, njerëzit kur e dërgojnë dikënd me kry fakultet, ai i cili e njeh evladin e vet mirë, çka i thot biri babës, mos e nis këtë punë më mirë hiç se ti s'ki sabër më bu. Ti s'ki sabër më nejt pa gjumë, s'ki sabër më lexuar mbi libër ku gjatë. Andaj suksesin varet prej falënderimit ndaj Zotit edhe varet prej sabrit. Kapitulli 10 është ndalohet lavdrimi i teprum. Me të vetë me qëllim që kjo lavdat, kjo lavdrim që bëhet mos të shkaktoj fitne dhe sprovë tek ai cili po lavdrohet. Matematika, kantari dhe vlerësimi njerëzve kur nuk është stabil. Dhe mba në mend që i vetmi që të vlerëson drejt është Zoti. Ai kur nuk t'in hak. Njerëzit vlerësojnë si pas gjendjes, situatës, emocioneve dhe raporteve. Ka njeri që në emocione që në qilë me lavdata. Kur nuk është në ato emocione në atë gjendje që t'in dhe për toke. Njerëzit më njës të qojnë qilë me lavdata. Mbrëmje, po ata njerëz të cilët kanë dërgun në qilë me lavdata, dëshirojnë të të fusin në ndhejnë në tokë. Andaj kur mu se mirë nga të zemrës, vlerësimin edhe lavdrimin e njerëzit. E para është të folurit së një ndalë, gojën së një mbyllë. E treta njerëzit folin thamë si pas gjengjës. Më njësi ka punë i me dy kapi kafe, i këthjellë, qënë qëllë për një kafe. Mramje e aprish pak, thëtë jo t'i s'mon hiqë, për toke. Andaj kur mos më shtetë në lavdatët e njerëzve dhe mos jeton kuriz lavdatëve e njerëzve. E dyta, është parim të fetarë dhe mërë nësi regullë. Ka thënë djetarët, ndaluhët fetarisht, me lavdru diken ndërsy, me qërtu, po se po, ndalohet, po edhe me lavdru diken ndërsy ndalohet, pse shpesher lavdata ndërsy njerëzve, ndërsy personin fjallë, e bo njerin që ka një hera, apo shumicin e rasteve, me e vetë përqy vetën, edhe me ufut tek aj një me një malsi. A në sa sa njerëz, kanë qenë njerëz të mirë, po kur njerëzit ju ndiku prej ti, shëmbull, prej të mirave ti, ata nga emocionet dhe interesit personal që e kanë lavdru ekstrem, ai të nesërmën nuk është më i modesti. Të nesërmën nuk është ai cili ka qenë më harët, por e shohim me karakter më të zymt, e shohim që nuk i pranon kritikat, e shohim që mendon që veç ai ka mirë. A ke qaj njëri djeqike, o është dhe vërtet qaj është, me të njëten se jetër, me të njëten
me të njëjtat këpuc, kapel, kështu më rau. Mi po kush e ndryshoj këtë njëri, ti e bua se bet dhe ja ki prish karakterin vlau tëndë, grus tëndë, burri tëndë, e vladit tëndë. Andaj qysh ndalohet me dhonë kritikat publikisht, për është në rrasë të caktume, qashtu ndalohet me lavdu diken publikisht, sidomos kura është prezent me gjlisë. Këto islami i ka marrë si masa preventive për të naruajt neve imanin, besimin dhe për të naruajt neve nga smundjet e ndryshme. Aleikum selam. Nga se shpeshherë na lavdrohemi nga njerëzit për diçka që se kemi. Dhe njeri kur me lavdrata pi njerëzit për diçka që aje din që nuk e ka, nuk duhet mi marrë për bazë. Gjithashtu shpeshherë kritikohemi, shantazhuami prej njerëzve për diçka që nuk e kemi, largemi pisoj. Tash na duhet mu të rrumë se njerëzit për na kritikojnë për filan qështjem, për na shantazhuami jo, të jeti që e pastor. A në s'ki nevoj me jetu në korris fjallëve të njerëzve dhe nuk guzon njeri u, muslimani po flasë, su qel me ndërtu karakterin e njerëz e vetë si pas fjallëve dhe mendimet e njerëzve. Na imi këtu 3, 5, 8, pohin 12 vetë. E ta është si cilit mi amon mendimin për hoxën, unë e për shembol. Ajë thë që të shka, kim thë që të shka, ajë që të të shka, ajë që të të shka, ajë që pra, ata që pra ndjekin live që të shka, tash me bohune me ndërtu karakterin të mësi pas krejt ju e që ka shif një ju, smirët vesh më nga dalë robot, a shka dalë. Andaj ndërtoje karakterin qështë e njefti vetën. Andaj ti e një ma mirë vetën se krejt. Asë mosu që opesh me lavdatët e njerëzve, se nështë asë je qashtu bashkë qështu të t'livdojnë, po asë mose ullë vetën me kritikat e njerëzve, se ndoshta kritikat jonë të pa vëmençme, apo të pa nevojshme, ose jonë të momentit, që dikende ke kaplu që lezien dhe i tjetë ashtë priti kritikat. Nga se shdo që u di zga tre dit. Andaj, kur mu së mundo me e bazu suksesin tonë, jetën tonë dhe familjare, karakterin tonë, thejen tonë në mendimet e njerëzës e njerëzit, nuk kanë darë të drejt të vlerësimit. Gjithmonë kanë darë në kanë dalash, në shkak se ose qojnë qilë, ose shtim për toke, ose e kundur ta, brenda orës, apo brenda natës, brenda ditës, ta ndryshojnë vlerësimit që kanë dajti. Argument që ka po a thonë këto, është rasti kur të regua se Abdurrahman ibn Bekrete e ka të smetu nga baba i ti se një ditë për ditë dhe duke qëndru me pejgamberin me një mëxhlis me dheha, rëgjullu në rëgjullu. Një njëri filloj me lavdu një njëri në dursy, pejgamberi ati, sahabit këtu, edhe a njëri që pu lavdruat, pi filonit, a i ka qenë prezent. Edhe pejgamberi alin salatu wa salam i tha, wajhak, kapate unuka sahibike, kapate unuka sahibike. Pejgamberi me përsëriti që do të këtë fjallë, tha, i ashtype kokën shokut tëndë, i apreve kokën shokut tëndë, mjerë për ty, mjerë për ty. E morën qafë njëri, kjo është të vëthet që e buri mirë, o është të vëthet që e dërdhansë, o është i ditur, ama jo me që peshë njëri, bilav datëve. E thëtë për jazem, mjerë për ty e morën qafë shokin tëndë, e morën qafë shokin tëndë. Mi kalzu që lavdatat thuhen kanë herë në periudat caktume, në sasit caktume, kur është nevojshme, kur i gjuhën këtë njerën kritik, te e din që ajë so që ashtu, te e din që ajë ka merita, që ti du të mja thonë, ama valla tupi qaj, tupi kafe, me ngrit qilë dhe merë njerën qafë. Për të syje, muslimani pra, nuk një kuat nga lavdatat njerën. Pasaj tha për nga mesram, idha kene ahadukum ma dihan sahibahu la mahale, falje kul, ahsibu falanen, wallahu hasibuhu, wala u zekija ala Allah i ahada, ahsibuhu, in kene ja'lemu dhalike, këdha, këdha. Thot, kur dikush e ka pa tjetër me livdu dikant, osh mirë me thonë dhe duhet me thonë, une mendoj që filani e ka ketë cilësit mirë, e ka ketë begatit mirë, e Allah është gjykusi ma real, ma ideal dhe ma i sakt.
Dhe unë mendoj që do thot personi është i tillë, por nuk garantoj edhe nuk përzinë në punë të Zotit, nga se Zoti është ai i cili din më së miri çka ka kimrancinë e tij. Andaj e para është pra, ndalohet me lëvdru tepër dikon se e merr çaf me lavdata. E dyta, edhe kur s'ki çara pa lavdru dikënd, po do më bëm sit për filan vajzën, po do më bëm sit për filan djalin, nëse e ki pa tjetër me lavdru, thu, mendoj që e ka këtë cilësi, këtë cilësi, këtë cilësi, mirë po prapë Zotë edhe i masë miri. A dhe një kënëherë, kur në kanë orë oferta, për shembol, për fejes, për dhe një vajzë, me bumi pas në gumë o abetet e grave, aje qike po në kërë, ka qëtu dhe një taravi, dhe një natë, dhe një kështu, edhe vinë të levdojnë, pifajt ke 5 vakte, kishë bu hatme të hoxha, kishë bu këto, për shokin të ravija. Kur së bo puna ma vonë, kur o zbulu, që i ka kishë lutën e në dëshuar që në të ravi, një shami e kishë qitë të dalë për të rinë gjami në të ravi edhe, ka që lutën e gru në altë, e ka po me shami edhe, filanja kishë shami, pu falë ke 5 vakte, hatë me shdo ramazan për pojke, Allah akbar, e së kishë qitë për lezu kuran, shami ja, namaz kishë falë. Qa më bështë ne? Se njerëzit e kanë qunë qilë, me një të ravi. Ose që të rëkush, e ka po dikon diçka gabim. Ona e kundërt. Kur shkon dikush me lidhje mësit, një gabim të vogël e ka bërë. Ja nismi janë numëruar edhe 50 herë. Ju e dini shumë mirë çish transmetuan lajmet. Njëra prej arsyeve që unë incizoj ligjërat dosh me ngu veten apo gaboj, dhe normal me përmirësues çka ka mundsi, e dyta me përfituar të tjerë, e treta nëse më thon ka thon hoxha xhamin sabah, çështu çështu. Dhe njerë që ditë dhe se këmë pomare, jo e këtë unë avgosh, po, ka dhe në qizimin, ngoj. Se ka një herë, hala pa u boj imam këtu, mu më ka ndodhë personalisht, dukush kur s'ka pas shef, një që ka kojt me selja që unë e këmë kalëzu, ka shku e ka përsel filen hoqës me selën, pik tu e dhe e të qenë, shpi. Edhe, këtë thonë kështu filan vene, bonë me, shka thonë laj, laj, laj. Edhe, disha kush është që i ka pojtë fjallë. Se na njohë një i tjetëri. Dhe se ka shku fjallat e huaqa, besoni, kishtë ndryshu meselja pu njëri zdi ku shë ka thënë këtë fjallë. E të është, ullaj u bu, elhamdullahi ka lesu Zotin, e kemi ndu internetin telefon, i në që zosh ka folë edhe, i pashtë tje. Na nuk du të mu frikzu ato që ka e di me folë. Së mu i me të shumë në fjallat e Zotin, asë për i ka me të asë na. Por, mja bo qefi në malin kërkunës se bojnë. Për të asyje, natyra njerëzve është e tillë, që ata as dinë me të dhënë hakin kur vlerësojnë, po as dinë me të dhënë hakin kur kritikojnë. Vlerësimet janë banale, ekstreme të larta, që të marrin në qafë, po edhe, do thotë, kritikat janë shumë të këqija, shumë të ronda, sa që të hupin e vullnetin do shta me bo mirë dhe hajrë. Burim si rezonë. Mirë puna, punë nuk duhet me ndalë, të mire nuk duhet me ndalë. Nëse na kritikojnë njerëzit, po duhet me punu, për normalisht duhet me praktiku, duhet me rishiku kritikat, me premisu ata që ka nevojë me u premisu. E jo do thot me ndalë punën, ose me mos me i prenu në dështat e farat kritikat. Nga se, a i cili do thot të qef për jashtë t'i vrejnë të metët e gabimet ma lese sa ti që jenë në mejdan. Kjo është edhe njëjtë edhe Allahu Akbar, Allahu Akbar, fushën e futbolit. Referi ka nërë nuk i vren lëshimet që i ka në fush që i vren publiku. Që ka në bot ash më upaksu gabimet edhe psa petë ka gabime e ka ndu vari. Prapa dhe të vari ka lëshime. Referi së më vendosi ndimësët nuk vendosën edhe vari e rishikoj gaboj vari. Pse? Mi të regu njerëzve ojë njerëz. Teknologjia në qëkuja në qilë për zhvillimit. Në të arrijet dhja njerëzore sa të muje, prap ka mangësi se ai i cili është absolut në gjykime, veprime, fjalë, dhje, është ai i cili është bistat ka qej, i cili është i pat meta, dhe dhje e të cilët është absolute. Dhja ju në ka mangësi, ka dopsi, dhe normalisht harrojmë dhe vazhdimisht duhet të lexojmë. Për të arsye, jeto si pas punës tunde, ti e një i vetën tunde ma mirë sekret. Andaj, kritika që vinë dhe me vend, mirë dhe futin praktik, etë për para,
dhe lavdrimet e tepërta të cilat nuk të vijnë tyje dhe s'qen reale, mos u mundo me shtin zemër edhe pastaj me çuve vetën qiu. A besoni kanëherë ja ku po hajrin kritika më shumë se sa lavdratave. Ka pas raste ku marr kritik nga ndoshta njëri që më xhelezon, edhe nuk un prit hajrin e tij. Po atë kritikur e kom analizuja, kom po hajrin edhe kom jesë përpora në atë drejtim që se kom vrejt që nështë e kom mangësi. Andaj, shpesher kritika di më kun ma frikënëse, ma mirë, ma paraqesh me njetë se sa lavdrata. Kjo ndodh edhe në hoxhallëk, kjo ndodh edhe në tregtim biznis, kjo ndodh çdo porë të jetës. Se njerëzit të këshyri me mimikë të metat. E kur dikush të zbulon një të metë, mirja kritikën. Mos u lodh shumë edhe përmesoj. Dhe normalisht ai i cili merret me fjalët e njerëzve, as ka maqenë suksesshëm tek ti, as ka maqenë suksesshëm haxhallok, kur kush ka maqenë suksesshëm se njerëzit, pra nuk dinë me vlerësuar me vlerësim real. Gjykuesi më i mirë, vlerësuesi më real është Allahu Azza wa Jalla dhe askush tjetër. Andaj mos prit me njerëzve, me thon mashallah, po përveli krahët, përveli mangët edhe punoj lezo dhe studio. Allah në mësof me qenë për atyre që jënë të sukseshëm dhe fundi në takon nëse jemi me iman të shëndosh. Zoti në pranof ka agjërimin, ajdi mësmini, ulhamdulillahi rabbil alamin.